Të ndëruar shikues, për shëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në kuadrë të vizitës në New York, prezidenti Aviosa Osmani ka takuar bashkëqytetarët tanë, të cilët ndërvite i kanë dhënë hov e mbështetje të gjithëzakonshme luftës së Kosovës për liri. Ajo i ka falendëruar në emër të gjithë qytetarëve dhe institucioneve të Kosovës për kontributin edhe në dekada. Tutje, Osmani ka thënë se Kosova aspiron integrimin euroatlantik në bashkimin evropian, NATO-n dhe OKB-n, ndaj kontributi i mërgatës në Amerikë dhe gjithandej, siç ishte vendimtar dikur, është përcaktues edhe sot, thuhet në njoftimin e presidencës. Osmani tha se me mbështetjen e mërgatës, Kosova do të jetë më e fuqishme për brenda e më e konsoliduar në aspektin ndërkombëtar. Lideri i Lëvizjes dhe Dëndosi Albin Kurti ka marrë edhe një mandat në krye të kësaj partie. Në zgjedhjet e brendshme që u mbajtën të dielën, Kurti, që ishte kandidati vetëm në garë, mori 98% të votave. Sipas VV-s, kundër Kurtit votuan 0.89%, ndërsa 0.51% abstenuan. VV njoftoi gjithashtu se kryetare e organizatës Gratë për Vetëvendosje u zgjodh Albulena Haxhiu me 94% të votave, ndërsa Behar Jashari u zgjodh kryetari i Rinis për Lëvizjen Vetëvendosje. Sot bën 24 vjet kur forcat serbe kryen një nga masakrat më të tmerrshme gjatë luftës në fshatin Abrit të epërm të komunës së Drenasit. Në këtë ditë u masakruan 23 antar të familjes Deliu, në mesin e tyre gra, fëmijë e pleq, nga mosha 6 muaj deri në 94 vjeç. Nga 25 shtatori, familja Deliu ishte strehuar në mal për të shpëtuar sulmeve serbe. Një ditë më vonë, me 26 shtator, rreth orës 10 para dite, aty kishte depërtuar këmbësoria serbe, ku ishin dëgjuar të shtëna armësh e britma njerëzish. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në 24 vjetorin e masakrës së Abris ka thënë se ajo është ndër më njerëzore dhe më të tmerrshme që Serbia ka kryer mbi shqiptarët të Kosovës. Kurti përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka shkruar se mjafton të shihen moshat e viktimave të masakrës së Abris nga më i moshuar i Fazli Deliu 94 vjeç deri te më e vogla Diturie Deliu 6 javëshe për të kuptuar se sa totale dhe çnjerëzore ishte kjo masakër që kryen forcat serbe mbi këta 23 civil shqiptar të pafajshëm. Vrasja që ndodhi të dielën në Kolovicë të vjetër në Prishtinë u shkaktua nga pakujdesia, kështu thot policia. Sipas njoftimit policor të SHN-s, i dyshuari derisa kishte dalë për gjueti, nga pakujdesia e ka çelluar viktimën që ishte në shoqëri me të me armë zjarri, duke i shkaktuar lëndime vdekjeprurëse. I dyshuari pas intervistimit të shdërguar në mbajtje, derisa rasti është iniciuar vrasje nga pakujdesia. Vazhdojmë të edicion të lajmeve me informacionet nga greva në arsim. Sindikata arsimit ka njoftuar opinionin se greva do të vazhdoj. Në njoftimin e sindikatës thuhet se kryeministri dhe qeveria me deklarimet e tyre sikur po angazhohen dhe kanë dëshirë që greva të vazhdoj. Të gjendur në këtë situatë, të zhgënjur nga këto deklarime të kryeministrit, të gjithë pjesëmarrësit e takimit me kryetarët të këshillave grevist, me keqardhje janë shprehur se kjo mungesë e vullnetit të qeverisë për dialog dhe injorimi i kërkesave legjitime të grevistëve, po bën që greva të vazhdoj edhe në ditët në vijim, thuat ndër të tjera në komunikatën e zbashkut. E pavarësisht se zbashku është i vendosur për vazhdimin e grevës, Këshilli i Arsimtarëve dhe Këshilli i Grevistë i Shkollës Fillore Hasan Prishtina kanë vendosur të hënën që t'i hapin dyert për nxënësit, duke nisur nga e marta, por në të njëjtën kohë kanë thënë se e përkrahin grevën. Në takimin e sotëm të Këshillit të Arsimtarëve dhe të Këshillit Grevistë të Sindikatës së Shkollës, pas diskutimeve u vendos që të përkrahet greva deri në realizimin e kërkesave, por edhe në anën tjetër nga nesër e martë të filloj procesi mësimor me orar të reduktuar të orëve mësimore në 30 minuta, thuat në njoftimin e shkollës. Mësimdhënësit janë në grevë nga data 25 gusht dhe ndër kërkesat kryesore të tyre është ndarja e 100 eurove shtesë në muaj deri në futje në fuqi të ligjit për pagat.
Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit ka thënë se qeveria dhe sindikata duhet të bëjnë një zgjidhje për të filluar procesin mësimor, ndërsa nga muaj janari i vitit ardhshëm të hyjë në fuqi ligji i pagave që do ta zgjidhte këtë problem. Kuvendi do të mblidhet këtë javë për seancë së re, si dhe pikat e papërfunduara nga seancat e kaluara. Ne kemi pasur një seancë dhe një debat parlamentar për këtë çështje. Qëndrimi jonë ka qenë si Parti Demokratik i Kosovës që të gjendet një zgjidhje e cila është e përkohshme dhe që qeveria së bashku me sindikatën dhe të bënë një zgjidhje afatshkurtë do të ishte për mund 7-tor, 8-tor, 9-tor dhe 10-tor dhe prej një anore tjetë në fuqi ligji i pagave cili do duhet ta zgjidhë këtë problem. Qëllimi jonë ka qenë dhe mbetet që nxënësit të kthehen në shkollë, që greva të dëfritet, po tjetë e kohë të plësorë dhe kërkesat minimale të cilat i ka sindikata e arsimit. Kryetari i komunës së Gjilanit Alban Hyseni u ka bërë thirrje shqiptarëve që jetojnë në Bujanoc, Preshev dhe Medvegj që t'i përgjigjen masivisht regjistrimit civil që fillon në datën 1 tetor në Serbi. Hyseni këtë thirrje i bëri pas një takimi që pati me kryetarin e komunës së Bujanocit Nagip Arifi, me kryetarin e Këshillit Kombëtar Ragmi Mustafi dhe me nënkryetarin e komunës Shqiprim Musliu. U bëj thirrje të gjithë shqiptarëve që jetojnë në Luginë që të mobilizohen, e të përgjigjen masivisht regjistrimit për të kontribuar në zhvillimin e të mirë në vendit, ka thënë Hyseni. Korporata Energjetike e Kosovës ka bërë të ditur se dje është ndalur njësia A3 si pasojë veprimit të mbrojtjes në ndërprerësin e gjeneratorit. Në këtë drejtim, ekipet profesionale të Kekut dhe të Kostit janë duke punuar në identifikimin e burimit që ka shkaktuar veprimin e kësaj mbrojtjeje për të mundësuar rikthimin e sigur të njësisë në punë në kohë optimale, thuat në njoftim. Mëtutje teksohet se KEK ka ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme për mbulimin e mungesave të paraqitura, në mënyrë që kjo ndalje të mos reflektojë në mungesë të energjisë për qytetarët e vendit. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka publikuar çmimet e produkteve të naftës për 24 orë të ardhshme. Sipas udhëzimit të miratuar nga qeveria për rregullimin e çmimeve të produkteve të karburanteve të ripërtërishme, gjatë ditës së sotme, çmimi maksimal i lejuar për 1 litër naftë është 1.60 euro. Çmimi maksimal i lejuar për naftë i benzinës është 1.34 euro, derisa çmimi maksimal i lejuar i gazit është 75 cent për litër. Sipas Ministrisë së Tregtisë, këto çmime vlejnë për 24 orët e ardhshme. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka paralajmëruar përvërshimin në disa komuna të Dugagjinit. Sipas institutit, kjo mund të ndodhë nga pasdita e sotme deri në datën 27 shtator, thelbimisht në pjesën perëndimore, jugore dhe qendrore, të cilat gradualisht do ta përfshijnë pjesën më të madhe të vendit. Në disa pjesë parashikohet të jetë me intensitet mesatar, kryesisht në pjesët perëndimore të vendit. Partia e Krahut të Djathtë Vëllezërit e Italisë ka fituar zgjedhjet e përgjithshme në Itali sipas rezultateve preliminare. Giorgia Meloni pritet të bëhet kryeministja e parë femër në histori të shtetit italian, ndërsa për herë të dytë pas 100 vjetësh vjen në pushtet një forcë me origjinë fashiste. Giorgia Meloni, udhëheqësja ekstreme e djathtë, ka shpallur fitoren në zgjedhjet e përgjithshme që u mbajtën të dielën në Itali. Ajo është në rrugën e duhur për të bërë kryeministrja e parë femër në vend. Meloni pritet ta formojë qeverinë më të djathtë të Italisë që nga lufta e dytë botërore. Pas votimit ajo tha se partia e saj, Vëllezërit e Italisë, do të qeverisë për të gjithë dhe se nuk do ta tradhtojë besimin e njerëzve. Ajo parashikohet të fitojë deri në 26% të votave bazuar në rezultatet e parakoshme, përpara rivalit të saj më të afërt Enrico Letta nga Qendra e Majtë. Alianca e Krahut të Djathtë të zonjës Meloni përfshin gjithashtu ligën ekstreme të djathtë të Matteo Salvinit dhe Silvio Berlusconit. Tani duket se do të ketë kontrollin e senatit dhe të dhomës e deputetve, me rreth 44% të votave së bashku.
Suksesi i partisë së Mellonit gjatë zgjedhjeve vuri në pa faktin se aliatet e saj përformuan dobët me partinë e Salvinit që ranë 9% dhe Forca Italia edhe më poshtë. Megjithatë, vendimi se kush do të bëhet lideri i ardhshëm i Italisë i takon presidentit Sergio Mattarella. Giorgia Meloni ka punuar shumë për ta zbutur imazhin e saj, duke theksuar mbështetjen për Ukrainën dhe duke zbehur retoriken anti-BE. Ajo më herët kishte deklaruar prioritetet e saj në rast se bëhet kryeministre, duke i thënë po familjes natyrore, jo lobit LGBT, po identitetit seksual, jo ideologjisë gjinore, jo dhunës islamike, po për të siguruar kufit, jo për migrim masiv, jo për financat e mëdha ndërkombëtare, jo për burokratët e Brukselit. Alianca e qendrës së majtë ishte shumë prapa të sidjathës, me 26% të votave, dërsa e majta nuk arriti ta sfidoj blokun e partive të djathta në zgjedhjet që u mbajtën pasi qeveria 18 mujore unitetit kombëtar të Italisë u rrëzua në korrik edhe zyrtarët e saj ishin të dobët edhe para votimit. Lëvizja 5 yjet në ndritimin e Giuseppe Conte fitoi një vend të tretë bindës, por nuk parashikon koalicione. Pjesëmarrja e italianëve në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare ishte 63.91%, 9% më pak se në zgjedhjet e vitit 2018. Rusia dhe Ukraina nuk kanë të ndalur me sulmet dhe akuzat në njëra tjetrës. Ministria e mbrojtjes ruse ka bërë të ditur për realizimin e një numri shënjestrash në Ukrainë, ndërsa kjo e fundit ka nënvizuar zbrapsjen e ofenzives ruse në rajonin e Donetskut. Nga Ministria e mbrojtjes së Rusisë të dielën raportuan se forcat ruse kryen sulme të shumëfishta ndaj ushtrisë ukrainase. Si sulme me raketa në një bazë të përkohshme mercenarësh në qytetin Zaporizhia, në një depo municioni, radar antiaeror, dron ukrainas, si dhe kanë kapur predha të lëshuara nga sistemi raketave të shumta HIMARS. Në anën tjetër, ushtria e Ukrainës pohoi në të njëjtën ditë se kishte zbrapsur ofenzivën ruse në disa zonat e Donetskut. E forcat ukrainase përdoren avion ushtarak dhe artilleri raketore për të goditur përqendrimet e trupave, armeve dhe sistemet e mbrojtjes ajrore ruse. Të ndëruar shikues, para përfundimit të këtij edicioni të lajmeve, na ka ardhur edhe një informacion nga regjia, më vjen mendje që prezidenca çeke e Bashkimit Evropian voton që në muajin tetor të nis procedurat që do të çojnë drejt vendimit përfundimtar për liberalizimin e vizave për Kosovën. Kështu thuhet në një letër në të cilën prezidenca çeke e ka dërguar tek shtetet anëtare të BE-s, me anë të së cilës shprehet ambicia e prezidencës çeke që të ndërtojë mbështetje në mes të shteteve anëtare. E ndërsa paralajmëron që kjo çështje të jetë në agjendën e grupit punues për viza në takimin e muajit tetor. Të ndëruar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet e tjera të ditës, do t'ju njohim në edicionin e orës 15:00. Mirupafshim.